fare. Sa do të zgjasë varianti i Omikronit? Këta do hedhin variante pas variantesh. Omikroni do të zgjasë derisa të bëjmë vaksinën e katërt. Kur të mbyllë vaksinën e katërt në gusht shtator do të hedhin një variant tjetër. Do thonë ka dalë ky tjetër dhe pasaj madje Britania tash e kanë nxjerr me vendim qeverie që duhet të bëjnë çdo 3 muaj duhet të bëjnë vaksinë. Presidenti Biden, I cili është një presidenti Deep State-it ose I komitetit të 300-ve, ka deklaruar që do ndihmojë FDA-n me gjithë instrumentat që ka shteti amerikan për të vaksinuar fëmijën mbi 5 vjeç. Keni parë ndonjë fëmijë të smurët nga Covidi dhe Covidi është artificial. Shkaktohet o me telefona, më dëgjuat mirë me telefona, ndonjëri që nuk e beson. Telefoni ka oksid grafeni dhe në përmjet një virusi që edhin në Facebook, me algoritme në njerës të caktuar, ju shkaktojnë zeje të telefonit dhe ajo lëshon avull. Dhe avulli infekton të gjithë njerëzit, sepse oksidi I grafenit prodhon spike proteinën kur hyn në përmjet organeve të frymarrjes. Spike proteinën, ruazat e bardha të gjakut nuk e njofin, se ju duket si një proteinë e zakonshme, dhe kur ajo shumohet shumë dhe gjendja bëhet emergjente, ato fillojnë dhe aktivizohen. Dhe në bazë të imunitetit që ka një trup, sidomos në bazë të nivelit të vitaminës D3 që ka në trup, që në qofë se e ke 9-30 nanogram për mililitr, je I rizikuar nga një imunitet I ullët. Në qofë se e ke 45-50 nanogram për mililitr, flasë për moshat e reja, deri 65 vjetë, e kalojnë më shpejt. Kurse moshat e vjetra që e kanë mbi 30 nanogram për mililitr, edhe ato e kalojnë shumë letë. Gjithashtu, mosaronit të përdorni vitamin C. Mosaronit të mos mbani maskë, sepse maska ju dëmton. Maska, kthen dioksidin e karbonit, është një lloj si kur marmitës e makinës, skapamentos nga deltymi, ti futësh një shtëllungi që të mbaj tymin brenda, shpërthen motori dhe yn tërtymi në makinë dhe mbyten njerëzit brenda.